masat të pjesme graduale, madje. Dhe në këtë pikë të lutem, çfarë duhet kuptojmë në qëndrimin e Bashkimit Evropian, se masa graduale pjesërisht duket se ka një rezervë shumë të madhe. Andaj Kosovës në tërsi, që zbesoj, andaj kryeministrit Kurti, me cilin ka pasur, duhet thënë, goxha fërkime gjatë tyre viteve, mbetet enigëm. Kryeministri Kurti, edhe Borën, edhe Lajçak nuk i ofrojnë asë veri për femra për qështje të inteligencë të Arin Kurtit. Por këto nuk janë qështje personalit me styre. Këtyre ju ka kaluar koha, i është Nal Sahati para shumë viteve, para shumë decenjeve. Albini është krejtësisht person tjetër, është krejtësisht intelekti i ti, ndështë edhe shpesher ata që mund të kuptojnë. Por ideja është që Albin Kurti atje nuk e përfason vetë vetën, e përfason Kosovën. Dhe nëse ne në të kaluar e do të kishim disa Albina të tjerë, nuk do t'i vinte të koha këti Albini të taneshëm, që të meret me qështje krejtësisht të damshme për Kosovën që i kanë bërë të tjerë. Është fare letë tani që të akuzojnë persona kushtimisht për thëmë Albina të tjerë, për më kuptuar që farë përflasë, i kanë nëshkruar marveshën vitin 2013-2015 dhe u ishin asë servellë, sa që në prizmin tem, ata vetëm dëshëranin i pjesë tyre ta dëshifrojnë se qëfar Serbia po kërkanë. Me qenë se... Pra botoni, kryeministri Kurti ka konflikt me ndërkombëtarët për arsyet marveshëve të nëshkruara më herët, nga Albin të tjerë, edhe që vajmë kështu, se më bërgjeo kja. Sigurisht. Por që edhe televizioni juj që është shumë respektuar, shumë shikuar, shumë ndikim, nuk është shkuar për një ditë, por besoj që është ndërtuar mirë dhe funksionon mirë. Po si t'ja bëjmë qëndrimin e ndërkombëtarëve, të cilët janë shumë të tërhequr, masat pjesërisht, gradualisht? Po, ato masa kanë mund të dëmtojnë Kosovën në një shumë rrëth 300 milion euro. Gjë që nuk janë asa 3 lek. Në Albini është aj që e ktheu sovranitetin e veriut Kosovës për të cilin për pak e humbëm. Albini është aj që organizoj zgjedhjet të cilat ishin demokratike, pa marë parasysh se sa kanë dalur në zgjedhjet dhe kemi 4 kryetarë të bashkive, të komunave, në veri që janë shqiptarë, kemi flamurin tonë, të shtetit tonë dhe sovraniteti është 100%. Albini për mes ministrisë së brendshme i kemi atje edhe dikur rreth 7 baza për pak e thash ushtarake që nuk janë policore dhe që e ruajnë sovranitetin e Kosovës cep me cep, edhe pse kjo është tani për tani përgjegjësia e KFOR-it. Por me qenë se ne i pomë se qëfar bëmë KFOR-i, po sa qeshë kur nuk është KFOR-i Amerikan, Britanik dhe Gjerman në pjesën që ne i kemi në kufi Serbin, ky KFOR-i faktikisht nuk ishte në gjendje për t'i hetuar ka terrorist që erdhen edhe me makinat të vinduara, qëmë nga Serbia, qëmë kuda. Dhe Albinin mund t'a urej, kushda. Mirë po, prapa kamerava, në biseda private, në takime private, Albinin e kanë idol, sepse e ktheu sovranitetin dhe pojeruan shtetin e verë. Cilët e kanë idhull? Ndërkombëtarët e kanë idhull? Po thone? Më tepër e kanë këta vendorë, po ndërkombëtarët e kanë pak sa i nati, me që se lesisht i kërën i kërën. Të ndërkombëtarët edhe, me që se jemi këtu të lutem, më lejoj që të bëj pak oponentë, the pak më parë, po vuan le themi edhe po kryon tension ajo që ka ndodhur më parë, marveshjet e nëshkruara, duket se kryeministri Kurti përveç se duhet përballet me sfidat për çuar përpara Kosovën, sfida këtu e kanë fjalën ekonomike, ndrejtësi e tjera si këto, duhet edhe të ndrejë atë që kanë bërë jo edhe aq mirë ata që kanë qenë para ti. Por ama, unë doja t'ju thoja edhe diçka. Nuk ka mjaftuar vetëm kaq për të rritur tensionin. Për shembull, po ju marr një rast. Vetëm disa orë përpara vendosjes në Këshillin e Evropës për Kosovën, kryeministri Kurti paraqet një draft statut, i cili ishte konsultuar vetëm me zonjën Gërvalla, as me presidenten dhe as me vendet e Quindit. Nuk është provokim ky, nuk është rritje tensioni ky, nuk jep të drejtë ndërkombëtarëve se kryeministri Kurti shpeshherë bën veprime të pakoordinuara, të paparashikuara, siç ata nuk i pëlqejnë, në fakt. Shumë mirë po jave. Kështu që ne nuk kemi. Po folëm kështu pastaj. Po jo, unë po flas kështu, ju ruani nivelin e juaj, po flas kështu. Po pse shumë mirë po ja bën? Shumë mirë po ja bën. Pse? Mirë po, ai deklarata ishte që Kosova do të përpiloj një statut dhe nuk do të jetë statuti që është përpiluar më herët nga Serbia, sepse ne shqiptarët kemi një veti shumë keqe që për 3 ditë harrojmë shumë gjëra. Statuti më hershëm i vitit 2013 dhe 2015 është shkruar nga Serbia.
Dhe momentin që ky statut u bë faktikisht publik, Albini i shkarkoi gjithë ata. Dhe një pjesë e tyre faktikisht janë deputeta apo çfarë punojnë në Serbi, para më ndonë. Në shtet armiqësor përpilon një statut për asociacionin që është kancer për një shtet tjetër që është Kosova dhe duan që Albini ta pranoj këtë, të thotë është shmenduri. Dhe për këtë arsye po them, Albini deklaroi që do të bëhet një statut me ligjet e Kosovës, me kushtetutën e Kosovës. Dhe që kjo do të jetë faktikisht ajo që do dërgohet në gjykatën kushtetuese të Republikës. Por ama i koordinuar me vendet e Quindit edhe me ndërkombëtarët. Rezultoi mos ishte kështu. Po, çfarë duhet më koordinu për shtetin tonë? Ne sigurisht që ne nuk jemi një ajo. Folëm pak më parë që fuqitë e mëdha përcaktuan fatin e Kosovës dekada më parë, ishin ato të cilët vendosën të ndërhyjnë edhe të ndalojnë luftën. Tani i kemi ca detyrime të paktën për dëgjuar edhe për të koordinuar. Okay. Kjo bashkësia ndërkombëtare, në krye me Shtetet e Bashkuara